Pjesëmarrja për të parën herë në një protestë përbashkët me mbështetësit e ish-kryeministes Sali Berisha para parlamentit si kundër para banesës së tij është një hap i rëndësishëm drejt bashkimit, por jo ai finale. Gazmend Bardhi tha se prania e tij dhe mbështetësve të tij në protestat e një ditë më parë është bashkim jo rreth një individi, duke u referuar Sali Berishës, por rreth kauzës së opozitarëve. Ne bashkohemi rreth ideve, rreth gjërave që na bëjnë bashkë, që është betejë jon kundër Edi Ramës dhe nuk bashkohemi rreth individve. Ende Gazmend Bardhi dhe mbështetësit e tij nuk rrëfejnë se cilat mund të jenë formulat dhe mekanizmat e bashkimit të demokratëve dhe cilat janë kushtet e tyre për të njohur kryetar Sali Berishën. Formulat janë teknikalitete që nuk hynë tek vendimarrja ime politike. Ne kemi edhe logo dhe do të futemi në zgjedhje. Isa po kthyer nga SBA, ku pati takime mes tyre edhe me Escobar në prani dhe të kolegëve të mazhorancës, Bardhi shprehet i rezervuar për bisedat e zhvilluara. Shtetet Bashkuara të Amerikës mbështesin Shqipërinë, mbështesin zhvillimin demokratik të Shqipërisë. Nuk kanë aleancë me asnjë individ, sigurisht nuk mbështesin asnjë parti politike. Sa i takon zhvillimeve në kuvend, Bardhi tha se opozita do të vijojë aktet e mosbindjes civile deri në përmbushje të kërkesave, ndërsa thekson se deputetët do të bëjnë kallëzim penal për kryeparlamentaren sikundër përkëdo që ka shkelur ligjin në raport me dhunën dhe moslejimin e deputetëve të opozitës të bëjnë pjesë e seancës plenare.